Allahu Xheleshanuhu, kur e krijoi shpirtin, a e ka pyet sa don me zgjedh më u bë me lajqe, apo njeri, apo xhin? Pastaj thot, shpirti ka zgjedh se çfarë do të jetë. Nuk ekziston ky lloj muhabeti askund. Nuk ekziston kjo lloj gjë, nuk ka argument që Allahu ti ke thonë shpirti çfarë do të më qenë? Do më qenë tek njeri, tek një xhin apo tek një melek? Nuk ka argument për këtë gjë.